Bujara Sqeriu tregon të meri në artit shqiptar. Trebicka i sëmur me kancer ngrohej me filxhanin e çajit. Ditët e fundit artistët kanë shpërthyer në revolta dhe kanë kundërshtuar me bindje nismën e Ministrisë së Kulturës për lëvizjen e teatrit. Aktori i njohur Bujara Sqeriu ka rrëfyer të vërteta tronditse rreth asaj që ndodh në teatrin kombëtar. Ai kujtoi aktorin Roland Trebicka, që ishte i sëmur me kancer në mushkëri dhe për shkak se në teatr nuk kishte ngrohje, ai ngronte duart me filxhanin e çajit. Administrata jon nuk ka respekt për artistët, kurse Ermal Meta rritet në dashuri dhe ngrohtësi artistike. Ai ka rrethana shumë të ndritshme, ne dridhemi. I madhi Roland Trebicka ngronte duart në filxhanin e çajit në shfaqjen e Ismail Qemalit. Këto janë të mere, këto janë të vërteta.